Të mbushura me mister, mbeten rrethanat e vdekjes së 38-vjeçarit Betim Kastrati, shoferi drejtori të portit të Durrësit Piro Vëngu. Hetimet përveç aktit të vetvrasjes për arsye familjare shtrihen edhe në pistën e vetvrasjes së nxitur ose vrasjes, referuar disa detajeve që mbeten të pazbuluara. Së pari, ekspertiza ende nuk ka përcaktuar se kujt i përket arma me të cilën u qellua 38-vjeçari në makinën e drejtorit të portit të Durrësit, po ashtu nuk ka një rezultat mbi gjurmët që u gjetën armën e krimit. Apo sa plumba u shitën prej saj, mësohet se Kastrati asnjëherë nuk e përdorte makinën e punës jashtë orarit dhe fakti që udhëtonte me të mbrëmjen e së martës ngre dyshime të tjera, makina u gjetë ndezur në antrugës Fjerlushnje, ndërsa brenda saj pajet 38-vjeçari. Për vetë pozicionin në të cilën është gjetur trupi pajet dhe vendi ku është bërë qitja, pista kryesore mbetet ajo vetvrasjes, por ajo që hetohet gjithashtu është edhe shkaku i aktit të rënd. Një nga pistat që hetohet është fakti që Kastrati kohët e fundit ishte në proces divorci me bashkëshorten dhe natën e krimit kthehej nga Fieri ku kishte udhëtuar për të takuar familjarët e gruas me të cilën po tentonte ribashkimin, por kjo situatë sipas familjarëve dhe kolegëve nuk ishte ndikuar që 38-vjeçari të përjetonte gjendje të rënduar psikologjike që ta detyronte atë të jepte fund jetës. Ata thonë se Betim Kastrati ishte tip sportiv i fort, i trajnuar për situata të vështira për mbrojtjen dhe shoqërimin e personaliteteve, ndaj nuk mund të kryente vetvrasje. Bazuar në hetimet rreth vdekjes së 38-vjeçarit me qëllim zbardhjen e të gjitha detajeve, edhe drejtuesit e institucionit ku ai punonte do të merren në pyetje. Drejtori i portit të Durrësit Piro Vëngu, të cili 38-vjeçari i shërbente si shofer, do të pyetet nëse e ka djeni mbi rrethanat që mund ta kenë shtyrë punonjësin e tij drejt vetvrasjes, nëse e kishin pasur konflikte me njëri tjetrin apo persona të tjerë.